الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم صدق الله العظيم تداشر وليزر مسلما الله جل شانه وجل جلاله Mekte ajeti kerim që urdhënon Allahu alem bi muradi Ne jetojmë disa minut në nënhijen e fjalëve të Allahu dhul gjelal Dhe në nënkulmin e medreses së Rasulullahit Alehi salatu e selam Duke i ju lutë Allahu të fuqi plot Allahu të gjithdishëm dhe plot mëshirëshëm Që aj me mëshirën e vetë Neve nga azab i gjehennemi të nashpëtonë Gjennetul Firdausin nasip të naba Amin Vlezër të dashur Jemi në nënhijen e surës e bekuar Surëtun Nur E posa qërish në nënhijen e ajetit që përcolla para jush Inkuadrohmi me disa fjalë të shkurta Që të hargjëm ca minut Nga jetë e jonë mjaft e shkurt Duke shpresu në Allahun dhul gjelal Që frimarjet tonë Të cilat i hargjëm në këtë vend Dhe në këtë moment Allahu me Gjennetul Firdaus të në i kompensa. Amin. Vlezër të dashur, vazhdojnë ajetet nga kësure të flasin për rëndësinë e familjes, rëndësinë e moralit, të autoritetit të muslimanit dhe muslimane, të keqen e iftiraz dhe shpifjes, ndaj muslimanve dhe muslimaneve, Allahu Dhul Gjelal këtu prezenton një ndodhi që ka trazu shpirtin e pejgamberit të familjes të cilën e kanë shkaktuar munafikët, hipokritët, armiqtë e islamit të cilët kur nuk kanë pushu as që pushojnë, as që do të pushojnë por gjithmonë mendojnë, planifikojnë që muslimanve zullum të ju bëjnë në format të ndryshme. Ki ajeto vlezër të dashur, flet për një rast pikëllues, por pastaj është shumë i këndshëm dhe i ëmbël dhe ka dhënë shpresë të gjithë atyre që janë të drejtë, sado që të akuzojnë zullumqarët kriminalët, Allahu Dhul Gjelal e zbardh të vërtetën në këtë botë dhe në botën tjetër. Ndërsa keqëbërësit, ata që s'ja u dhunë të mirën muslimanve, i donon
i turpran në këtë botë e mos flasim në botën tjetër që do t'i donoj me azab të rand të gjehnemit. Andaj vëllezër të dashur, Allahu Dhulgjalali drejtohet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem dhe i thot, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ata që çpikën, ata që shpifën, ata që akuzun, janë disa prej mesit të juve, pra që jetonin në Medine dhe që thonin e kemi pranu islam, por e urenin islamin me zemë. La tahsebuhu sharran lakum. Allahu Dhulgjalal thot, kur tha të armiqve mos i llogaritni si të dëmshme për ju. Keni kujdes, tjeni syqel, të mos bini në ndikimin e kurthave të tjerve, dhe një gjatë a dini se ajo është e khajrun lekum, është në dobin e juaj. Nëse ju jeni të pastër. Likulli mreim minhum me ktesebe minel ithëm, gjdo njëri që ka marë pjesë në këtë akuz, në këtë lajmë të rrenshëm, do të akbartën dënimin e vetë dhe mëkatin gjunahin e vetë. U alledhi të valla kibrahu, ndërsa aj që e ka qpik, aj që e ka mendu, e ka planifiku, aj do të ketë azabin më të rëndë nga Allahu Dhulgjelal. Vëlezër të dashur, pra ki ajet, prej kur ka zbrit është lexuar, lexohet dhe do të vazhdoj të lexohet deri në kiamet, që ndodhia që ndodhi në Medine në vitin e 5 të Hijretit ishte një traum, thamë, duke fillu të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bashortja e tij e nderuar Aisha radhiyallahu anha, familja e pejgamberit, po edhe Ebu Bekrit, shoqëria në tërsi islame, u gjetën shumë keqë. Cili është rasti, vëllezër? Në vitin e 5 të Hijretit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në një nga luftrat e tij, por kishte zakon që çdo herë kur shkonte merrte ndonjë nga bashortet e tij. Në këtë rast ishte shorti i Aishës radhiyallahu anha. Pasi përfundon lufta, fitojnë muslimanët normal në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, duke u kthy në një vend të undalën natën të pushojnë. Pushuan pak sa kishte nevoj dhe u ngrit ushtria dhe mori rrugën. Dikush prej tyre e mori devën në të cilën ishte Aisha radhiyallahu anha. I kanë pas ato vendet posaçme që kanë hi aty në kanë dukur dhe kanë hip në deve. Ata mendun se Aisha është në atë vendin e vetë të posaçëm dhe morën devën edhe hecën. Aisha radhiyallahu anha mbeti. Vjen një sahabi që ishte pas ushtris i porositur që të vjen mrapa dhe të shiqon mos ka harru diçka, mos ka mbet dikush, mos e ka zon gjumi, mos u ka sëmur. Këtë detyre kishte ki vla musliman sahabiu i ndershëm Safuan es Selemi. Kur arriti te vendi e pa Aisha radhiyallahu anha, ushtria kanë hec. Tha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. E thojnë muslimant jo vetëm kur ka vdekje, po kur ka diçka trazuese, thojnë kështu: jemi të Allahut dhe atij do t'i kthehemi. Çfarë është kjo? Ka mbet gruaja vet. E ulën deven pa i fol asnjë fjalë, siç ka qenë zakoni se hamve edhe i muslimanëve duhet të jetë i tillë, pa i fol kur gjë, e uli deven dhe me të ulur të deves Aisha radhiyallahu anha hipën në to. A e merë deven për kërpesh i për doan edhe e arriti u shtre. Bin Seluli, kryetari munafikve, i cili kishte pregadit veten dhe ambientin dhe terenin që ta shpal veten pejgamber në Medine, por ardhje pejgamberit jam posht i këti atë që donë të aj. Edhe aj e armisoj me të madhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka shumë raste që kanë ndodhë në mes ti dhe pejgamberit, por një gjo nuk harrojmë se kur ka vdek ki munafik
gjali ti cili ka qenë musliman i sinqert, ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë, ja Rasulullah, bin Seluli ka vdek. Nuk ka thonë babai im i ka ardhë mbarë. I ka ardhë mbarë të thotë babai im, se ki musliman i sinqert, baba munafik. Por i tregon, thotë, bin Seluli ka ndrujet. E ngushloj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por tha, kam një dëshirë, ja Rasulullah. Tha, a bënd të ma japish gjyben tënde, e t'ja veshi, e ndoshta Allahu për hir të gjybes tënde që do ka prek trupin tënde, që lecoj azap. Qektia, qekti, qka ka ndodhë? Popo, e nxerë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja jep. Edhe shkon të varri të bëj istikfar për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu dhul gjelal tha, largohu, largohu, mos u afro pran varrit të ti. Tha, do të bëj istikfar, ndash bon, ndash mos bon, Allahu nuk e fal, mos bon istikfar. Ky është ai njeriu i cili, kur e pa rastin se Safwan bin Selemi po vjen me deven e Aisha në to, e kuptoj ai prej njerëzive se është vanu Aisha, edhe shpalli në për njerës, tha, a ka gjasa një burë, një grua natën të vinë vetë e të mos keshin bo amoralitet. Subhanallah. Se habibi i ndeshëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe bashortja e tij e pastër si lot i fëmis, kur qanë i pafajshëm normal, u përhap lajmi. Subhanallah. Për shkurt i vëllezër të dashur të bim, kur ndëgjoj Aisha radiallahu anha, ishte pak e sëmur, e prekur nga temperatura, kur ndëgjoj këtë lajmë vequr dorzu, edhe i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a m'jep leje të shkoj ta kaloj këtë smundje të prindet e mi. E dërgoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër të dashur, pejgamberi si pejgamber i konsulton të disa njerës të zgjedhur, të gjithë e për një fjallë miradije. Për shembul, e pyti bashorten e vetë tjetërën Zejnë binti Gjash, e cila pak si konkurente ishte me Aishën radiallahu anha, në aftësi, në menquri, në bukuri, pak konkurente me Aishën, e pyti atë, tha, qka mendon ti, qka flitet? Tha, ja Rasulullah, nuk kam guxim të dyshoj as që ta vënë pikpyetje moralin e Aishës. Kështu ajo që pritet ndonjëherë që ortake i them, pritet ndonjëherë momentin që ja tash ja kur e mposhti me këtë rast, edhe u kri, jo, dha deklarat fuqishme të moralshme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u gëzu. A dini sa zgati kjo smundje, kjo telash, o vëllezër të dashur, që përshpëritëshin njerëzit në përmedinë, madje që edhe disa prej muslimanve. E thëshin, ka gjasa, pasi po thonë, kanë thonë, njerëzit shumë i bëjnë hizmet këse fjale. A bërë kishë në sy, po jo bëse kom pa, po thonë bre, po thonë, subhanallah. U përhapë në Medinë, sa zgati ki rast, që të delë pejgamberi dhe Aisha dhe Ebu Bekri dhe sahabiu i ndershëm, nga ki angth, irant, gjithë musliman të vëzër të dashur u prekën me këtë. Aisha radiallahu anha thot, momentin që kam dëgju, kam qajtur gjithë natën, gjithë ditën dhe prap natën tjetër, që mu kanë terë mon lotët, as mu kanë mshelë sytë me gjumë. Dynet reshtas, dhe një dit duke qajtur, dhe duke mos mbyllë synin në gjumë, trazi. Por thoshte, shpresoj që Allahu dhul gjelal pejgamberit që të regoj në andër se unë jam e pastër. Shpres, andër të shef pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkurt të vëllezër të dashur, se nuk premton koha, pasi bëhet një muaj, duke qenë pejgamberi në shtëpinë e Ebubekrit, duke qenë baba dhe nona Aishës prezent, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e kapi pejgamberin ajo që kur i vinte Xhibrili, ai dyqysh humbte nga njerëzit, edhe e pan se e dishin se veç Xhibrili është duke i shpallur.
Kur u qetësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur u kri zbritën këto ajete kuranore, tha miqde Ajshe, miqde Ebu Bekër dhe tinone Ajshes, miqde, se Allahu Dhul Gjelal ka zbrit ajet kuranor që të regon se Ajshja është e pastër, ata jon, ata që akuzojnë dhe shpifin dhe ata du të kenë azab të rond, por me rëndësi është që Ajshja pastrohet me ajet kuranor. Allahu Dhul Gjelal dërgon Gjibrilin alayhi salam nga arshi alaja me ajete kuranore që të vinë të thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ata që shpifin janë prej mesit tuaj, mos e mendoni këtë të dëmshme, por kjo është e dobishme, ndërsa ata do të kenë azabin e rënd. Kjo është ajo dekreti. Askush nuk besonte, askush nuk dishonte se Aisha ka fajnë këtë rast. Këtu u morë në qafe dhe se habiju i ndershëm që të akuzohet ajnë në moralin e tim, në familjen e pejgamberit e kështu me radhë, dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam elhamdulillah, i tha nona e vetë Hazreti Aishës, që tha falemendoro pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha jo, që gjesh farbindje, tha jo, tha po, të lajmëroj pejgamberi se ti e pastër, tha e lajmëroj Allahu Dhul Gjelal, andaj unë e falenderoj vetëm Allahum. Çfarë bindje, sepse pejgamberi nuk tha deri tash se jam e pastër. Po pejgamberi nuk folte nga këndi vetë, ma jenë t'i kuan anil heva. Edhe psaj nuk dishonte, por nuk argumentonte. Që ai që duhet t'argumenton për pastërtin moralit të Aishës rëdi Allahu anha, është Allahu. U qetësu situata, u rahatun muslimant që kishin bindje se kur thot Allahu Dhul Gjelal është e kryer, për numrin më të madh, për pjesën dërmuese as që kishte dyshim, por ato munafikët e përtypshin me zvete, e bartnin këtë lajm të rrenshëm që nuk ishte lehtë as për pejgamberin, as për Aishën, as për sahabion e ndershëm, as për muslimant që donin pejgamberin dhe familjen e ti, që u trazuan me këtë shpifje. Allahu Dhul Gjelal thët, la tahsebuhu sharran lekum, bel huwa khairun lekum. Mos e mendoni se ajo është e dëmshme, por është e dobishme. Çfarë dobi e ka në këtë? Çfarë mesazhi na jep ki ajet kuranor? Më kryesorja, vëllezër të dashur, që muslimant mos të harrojnë se armiqt kur nuk pushojnë. E dyta, muslimant të mos harrojnë se kur janë të pastër dhe të drejtë e kanë Allahun me vete. Tjetra, urtësia, si të them, hikmeti, sebepi, shkaku, përse nuk erdhi Gjibrili me njëherë kur u përhap lajmi, nuk erdhi Gjibrili të thotë jo, kjo është gënjeshtër, u pikë, me njëherë, jo. Ila Allahu Dhul Gjelal të shef si dhe reagojnë muslimant, ishte një sprov, a do të fillojnë të dyshojnë, kjo ishte sprov për muslimant, sprov për pejgamberin dhe familjen e ti kështu me radhë, dhe të jemi të durushëm, të mos presim fitoren me njëherë, të mos presim rezultatin me njëherë, por të durojmë, një muaj, a disa është një muaj në këtë angth, o vëllezër të dashur, shumë është një muaj, por është më i Allahu alaihi wasalam, dhe një nga sprovat e rënda të ti, është që ki rast, nuk është e lehtë, është sprovu, babën se ka pa me sy, nona e kalon 6 vjeçar, bashortja Hatixha ka vdek në momentin kur jo dash, i ka vorosë 7 fëmijë me dorë të vetë, ja kanë thi dhomin në luftën e Uhudit, e kanë pështi në Mekë, e kanë shoh, e kanë ofendu, sprova të panumërta, por mos haro se që kjo është një ndër sprovat më të rënda. Pse? Se është sprovë në dinjitet, është sprovë në moral, subhanallah, është sprovë në autoritet, është shumë e rëndë. Një muaj, o Zot, po pse nuk e qove Gjibrilin ma shpejt? Jo, duroni o musliman,
Kjo është mesazhi, duroni o musliman. Nëse jeni në të drejtë dhe në të vërtetë, fundit, suksesi, fitoria është e juaja. La tahsebuhu sharran lakum, bel huwa khairun lakum. Shumë urtësi dalin nga kjo ndodhje dhe nga kjo zgatja afatit që nuk vjen Gjibrili. Një muaj, subhanallah, e cila është khairun lakum. Çfarë dobi ka Aisha këtu që ka qajtur me të madhe, është smua dhe më tepër? Subhanallah, vetëm një gjë, nuk ka ran depresion. Nuk ka ra, si që përdorin dhe në pak e për shumë, ka ra në depresion. Oshë smu, oshë cikletas, e ka rok angthi, por ka thonë, jam e bindur, pas jam e garantuar në vetën time, se jam e pastër të Allahu Dhul Gjelal, jam e bindur se Allahu do të më qfajson mua, por thot, kur s'më ka shku mendja, se Allahu Dhul Gjelal do të zbret ajet kuranor për rastin tim. Më shkon të mendja, mos pejgamberi ti tregohet në andër, se kështu është e pasër, ama, se do të zbret ajet kuranor, dhe se ki ajet kuranor do të lexohet deri në kiamet, subhanallah, çfarë dhurate, çfarë grade, nga Allahu Dhul Gjelal, për Aishën radiallahu anha, ka dëshmu pastërtinë e tyre, më mirë të themi, ka dëshmu pastërtinë e tyre, është Merjemi, nona Isa ut alaihi salam, që e kanë shpif jahudit, kur ka lindur Isën alaihi salam, kanë thonë që, prej ka e prune ti këtë, po amore, kështu kanë thonë e kjo, ka e prune e të bëri po mrin gjami, po lutë, që ka dorë në shesh, Merjam, ena leki hadha, Merjam, ka e more, ka e gjetë ti këtë, subhanallah, subhanallah, fa esharat i lehi, Merjemi, ju bon i sharet, tha pyt një këtë, fëmi unë, Isën, sa ishte lindur, than, e nuk kelli mu menka në filmeh disabija, ti atalesh me ne, edhe ke bo moralitet, edhe ke lind fëmi e pabur, edhe talesh me ne, të flasim me të, fa esharat i lehi, tha, pyt një këtë, e ngriti Isa alaihi salam kokën, e ngriti kryet dhe tha, inni Abdullah, tha, unë jam robi Allahut, nuk tha Ibnullah, jam biri Zotit, për tha, unë jam i krijuar i Allahut, një krijesë Zotit, edhe vazhdoj, fe ausani bis salati ve zekati ma dum të haja, dhe Allahum ka inspiru, ma ka bo fars namazin, agjerimin, zekatin, dhe ma ka bo obligim i tatin e nonës. Subhanallah. Kështu pra, jahudit e shpifan, e akuzon, Allahu Dhul Gjelal e pastroj, e dëshmoj pastërtinë e Merjemit, ashtu e ka dëshmu edhe pastërtinë e Aishës, radiallahu anha. Pra jënë dy femra që përmenden në Kur'an për pastërtinë e tyre, dhe përmenden ata që kanë shpif ndaj tyre, këto kanë marë meritën e durimit, do të marin shpërblimin e durimit, ndërsa munafikët, se munafikët janë bitë e qifutve, ata që kanë shpif, Merjemin, loza e tyre, pasarësit e tyre, jehudet në Medine, kanë shpifur mbi Aishën radiallahu anha. E tash, me të vërtet ka qenë rëndë, ato që ka përjetu, një muaj, kanë fol njerëzit, kanë përshpërit njerëzit, me të madhe, Aisha ka duru, por cila është ajo hajron lekum, është në dobin e juaj, se ajeti që ka zbrit për rastin e Aishës, ledzohet prej kur ka zbrit para 1500 viteve, është ledzuar, vazhdon të ledzohet, dhe do të vazhdoj të ledzohet, deri në kiamet, pra, kjo është familje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është pejgamberi më i sprovuari, më i dashur i Allahut, më i sprovuar. Subhanallah. A bash pejgamberit sprovohet edhe me këtë sprova? Po, po. A është urnek? A është urnek i për ne? Nëse neve na vdes baba, është urnek për ne se ka pa me sy. Nëse kur na vdes nona është urnek për ne se e kalon 6 vjeçar, kur i vdes bashortja është urnek pejgamberi se kanë vdek Hatixha në momentin që o dash më tepër, kur na vdek Evladi është shembull pejgamberi se ka vorosur 7 fëmijë me dorën e vet.
nëse akuzohemi për dhe një arsye që na jemi të pafajshëm, është tërnek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është akuzua me akuzën shumë të rëndë, por ai ka duru, edhe familja ti ka duru, e sidomos Aisha radiallahu anha, pra është ajo, për hirë të saj, Allahu dhu gjelal ka zbrit ajete kuranore, dhe ne falim namaz me ato, lexojmë Kur'an me këto ajete, dhe vazhdon pra dëshmija Allahut për pastërtinë e Aishës deri në ditën e gjykimit. Pra vëllezër të dashur, kjo është një tregim kuranor, sqarim kuranor për ata që ka ndodhur, është një mësim për neve i mrekullueshëm se çka ndodhi dhe si përfundoi i pafajshmi dhe e pafajshmja dhe si përfundoi krimineli, akuzuesi, shpifsi, ai që urrente pejgamberin pa mas, ka përfundu në xhehenem. Ndërsa, muslimant pra këtë e marin si argument se Allahu dhul gjelal, ata që i don, i sprovon, mëj dashur i ka qenë pejgamberi dhe mëj sprovuar i ka qenë pejgamberi. Ne lusim Allahu dhul gjelal, o Zot, mos na sprovo se ne nuk jemi si pejgamberi, po eventualisht që na sprovon me diçka, qëfar tjeta jo sprovë, nëse na sprovon, na jep fuqi shpirtërore dhe morale që ti bëjmë ballë çdo sprovë, duke shpresuar në Allahun Dhul Xhelal se çdo sprovë ka shpërblim dhe Allahu të gjithë ata që janë sprovuar me sprova të ndryshme, ti shpërblen me Xhennetul Firdaus. Lusim Allahun Dhul Xhelal rinin ton në Islam ta udhzon, pleqve ton të jep jetë të lumtur dhe shëndet të plot, të varfurit ton Allahu t'i pasuron, të sëmurit ton t'i shëron, të burgosurit ton të pafajshëm t'i liron, mbar muslimanve në ruzullin toksor Allahu t'ju ndihmon, ndërsa zulumqarët me zvete helasht i ban. Lusim Allahu Dhul Xhelal, neve dhe familjet tona dhe mbar muslimant, të na mbron nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit, të na mbron nga azap i xhehenemit, dhe të na bashkon, si kur jemi të bashkuar, në shtëpit e Allahut, të na bashkon në Xhennetul Firdaus. Ela in ahsen el kelami wa eblagan nidha. Ka diril azizil allam, kema kalë Allahu të baraka wa ta'ala fil kelam, wa idha kuri el Kur'anu festemi ule, wa ansitu la'allekum turhamun, e'udhu billahi min e shëjtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم